Në këtë edicion në koha jon do të ndiqni. Rëndohet bilanci, 5 viktima nga Covid-19 në 24 orë. Shënohet numri më i madh i infektimeve që nga nisja e pandemisë. Denuncimi i gazetarit Artan Hoxha. Fillojnë parcelat me drogë në të gjithë vendin. Në radhë për në Greqi të pashpresë, qytetarët kalojnë natën jashtë. Vetvrasja në Covid-19, zbardhe dëshmia e infermieres, kur u ktheva, dhoma e dritares ishte hapur. 154 raste të reja me koronavirus u zbuluan ditën e sotme gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar totalin e të infektuarve në 6.971 persona. Bëhet me dije se kjo është dita më shumë të infektuar të rinj që prej fillimit të pandemisë. Ndërkohë që vijon të rëndohet dhe bilanci viktimeve. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë në 24 orët e fundit, 5 pacientë kanë humbur jetën. 114 pacientë të shtruar ndodhin në të 2 spitalet Covid-19, ndërto 19 janë në terapi intensive dhe 4 janë të intubuar. Gjithashtu gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 64 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 3616 që nga fillimi i epidemisë. Vetvrasja e 29 vjeçarit të infektuar me Covid-19, i cili u vetholl nga kati 3 i spitalit Shef Qendroshi, tronditi vendin mëngjesin e sotëm. Infermierja e tij ka deklaruar në polici se nuk ka vënë re ndonjë shqetësim nga i riu. Ajo i ka treguar se kishte lëvizur nga dhoma për të marrë një medikament dhe kur ishte kthyer, kishte vënë re dritaren e hapur dhe menjëherë lajmëroi kolegët e saj. Stafi i Spitalit Universitar Shef Qendroshi ka reaguar përmes një deklarate përshtyp në lidhje me ngjarjen e rëndë ku ndroi jetë një pacient 29 vjeçar. Sipas njoftimit zyrtar, i riu konfirmohet me Covid-19, i cili po trajtohej prej 4 ditësh në spitalin Shef Qendroshi. Me terapinë e plotë të mjekimit dhe gjendja e tij ishte stabilizuar. Botërore të Bektashimve dhe në veçanti. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka marrë pjesë sot në seancën e dhurimit të gjakut të organizuar nga Krye Gjykata Botërore Bektashiane në Tiranë. Meta ka vlerësuar shumë këtë akt të ndërmarrë në një moment kaq delikat kur vetëm për shkak të stinës së verës, por edhe sfidës së pandemisë. Për të përgjigje të menjëhershme të kërkesës për të ftuar besimtarët e tyre, qytetarët, komunitetin këtu përreth, për të kontribuar në një moment tepër delikat për dhurimin e gjakut, kur dihet që jo vetëm për arsye të stinës së verës, por njëkohësisht edhe për arsye të kufizimeve të sfidës së pandemisë. Gazetari Artan Hoxha shpreh se fenomeni mbidhjes së Arshashit është masive edhe për këtë vit. Në një postim në Facebook, Hoxha deklaron se vërtet nuk ka hapësira masive me hektar të mbjell, por parcela të vogla ka në të gjithë vendin. Ja çfarë shkruan Artan Hoxha në Facebook. Duke gërmuar në arkiv, u ka marrë madhi për pak gjelbërim. Në këto ditë të nxehta vere, nuk ka ndryshuar ndonjë gjë e madhe. Thjesht është rritur çmimi në tregun ndërkombëtar dhe pa diskutim është rritur çmimi në tregun vendas. Nëse para 4 vitesh kushtonte 1.000 euro kur e zbarkoje në Itali, sot 1.000 euro ta blen edhe në fund të parcelës. Një 79 vjeçar identifikuar nga policia e Vlorës si Luan Merizi ka rrezikuar të mbytet në plazhin e ujit të ftohtë pranë zonës së Marinës në Vlorë. I moshuari gjatë momentit kur po futej në det, ka pasur probleme me zemrën dhe ka rënë pa shenja jete në breg të detit. Dëshmitarë të shumt kanë parë ngjarjen, ndërkohë që të moshuarit i erdhën në ndihmë pushuesit. Një motrë ti kërkojnë ndihmë. Ndihmë ta se më po mbytë vllai. Ure futa pasaj me 2-3 veta, nxora për jashtë, nxora gjuhën, bëra ato që ishte për të bërë. Shpëtoi këtuaj. Ai e shpëtoi dhe e kisha një parandjenjë të tillë. Thash inshallah e shpëtov Zoti mos i rënë ndonjë frakti. Mëtej bëhet me dije se i moshuari është transportuar me urgjencë në spital. Faktikisht njerëzit u orientuan një çik dhe nuk dinin këtë merrnin dhe morën 112-ën, më duket ishte policia. Policia, të them të drejtën, në sekond. Po policia mori ambulancën, po ambulanca u vonua një. Në sallën e operacionit pësoi vdekje klinike. Fatmirësisht, i moshuari arriti të kthehet në jetë, por gjendja e tij shëndetësore vijon të jetë rënd.
Një rrallë që mund të kalonte 10 kilometra ishte pamja më e trishtueshme që mund të shihej sot në pikën e kalimit të kufirit të Kakavijës me Greqinë. Kjo situatë u paraqit akoma më rënduar në mesditë, kur pala greke vendosi pezullimin e punës ndërsa qytetarët të revoltuar shprehen se do të vazhdojnë të presin. Ashtu siç duket edhe nga pamjet filmike, këta qytetarë kanë kaluar natën në kufi ose në pritje në rrugë për të bërë testin e tamponit në një rrallë që i ka kaluar 10 kilometra. Të paktën 4 orë ka që po presim këtu në radhë. Dhe akoma po vazhdo në radhë. Po ecim. Shpresoni të kaloni në 22? Se di, se kanë thënë për 750 veta. Numri po plotsu. Po presim këtu. S'ke pat akoma gjysmën e Kakavijës. Pak ditë më parë, një mesazh i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shtetasit amerikan në Shqipëri i këshillonte këta të fundit që të shmangnin fshatin e Lazaratit nga udhëtimet e tyre në Shqipëri. E mesazhe të tilla quhen këshilla udhëtimi dhe u shpërndan në mënyrë të rregullt qytetarëve amerikan që qëndrojnë në Shqipëri. Për shkak se e paralajmërimi cilësohet i mbrëmshëm dhe lidhet vetëm me qytetarët amerikan, vetëm shumë pak media e pasqyruan këshillën e SBA-s për Lazaratin. Megjithatë, habia e këtij paralajmërimi nuk është shuar, pasi bashkë me koronavirusin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës rënditin si rrezik edhe krimin në Lazarat. Fshati i jugut të Shqipërisë është i njohur për kultivimin e drogës deri në vitin 2014, kur ushtria dhe policia e shtetit ndërhyjnë me dhunë dhe luftuan trafikantët. Policia e shtetit edhe vetë kryeministri Edi Rama thonë se bashkë me Lazaratin u hoq edhe njolla e errët e kultivimit të drogës në Shqipëri. Mirëpo, nuk rezulton kështu për ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila e vlerëson ende këtë fshat si zonë krimi për shkak të mbjedhjes së Ashashit. Me sa duket, të dhënat e qeverisë nuk përputhen me informacionet që ka ambasada e SBA-s, e cila e rëndit këtë zonë në rrezik kriminal. Lazarati, si fshati i Ashashit, e ka humbur prej kohësh rëndësinë si kryeqendra e mbjedhjes dhe kultivimit të drogës. Politika e rilindjes me lëndët narkotike bëri që nga një fshat problematik, sot të kemi qindra të tjerë dhe krahina të tëra që kanë kthyer Shqipërinë në një Lazarat të madh. Gazetari investigativ Artan Hoxha paralajmëronte sot nisjen e stinës së korrjes së Ashashit dhe të mbjedhjes së dorës së parë. Kujtojmë se Hoxha është ndër të parët dhe të paktët gazetar që foli për Lazaratin e para 2013-s edhe për kanabizimin e plot të Shqipërisë gjatë viteve 2014-2017. Strategji e re e trafikantëve nuk është më mbjedhje hapësirave të mëdha deri në disa hektar me drogë, por mbjedhje parcelave të vogla në disa vende. E në këtë mënyrë, kultivimi nuk bie shumë në sy dhe fushat të tëra me hashash nuk kthehen më në një problem për policinë e shtetit, pasi nuk duken nga ajri. Kultivimi në përpyje dhe përzierje e drogës në fushat me misër dhe produkteve të tjera është një model që aplikohet jo vetëm në male, por edhe në afërsitë të zonave urbane. Pra, ka ndryshuar strategji e bandave kriminale dhe strukturave të shtetit që janë pjesë e trafikut, por jo sasi e drogës së mbjellë. Në kohën e pandemisë dhe bllokimit të plot të vendit për disa muaj, sasia mund të jetë më e madhe se sa ajo që jemi mësuar të dëgjojmë zakonisht nëpër media. Një arsye që nxiti më shumë mbjedhjen e Ashashit si vjet ishte edhe deklarata e kryeministrit për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Fjala legalizim ishte për trafikantët një sinjal për të shtuar masën dhe zonat e mbjedha, dhe ata kanë muaj që kanë nisur të bëjnë atë që din të bëjnë më mirë, mbjedhjen dhe hapjen e linjave të trafikut. Me hapjen apo shkeljen e syrit ndaj trafikut të Ashashit, segmentet të qeverisë janë bërë bashkëpunëtor me trafikantët dhe e kanë thyer Shqipërinë në vendin kryesor të importit të lëndëve narkotike. Në 8 vite qeverisje, mes shumë mëkateve të tjera, kanabizimi i vendit do të mbahet mend si kryevepra e rilindjes. Ndërsa ekonomia u fundos nga koncesionet dhe korrupsioni, investimet u bën vetëm në pak metra rrugë dhe fasada pallatesh të padobishme për qytetarët. I vetmi investim serioz i rilindjes që i ka rezistuar kohës dhe ka kthyer në një produkt kombëtar është kanabizimi i vendit.
Pak ditë më parë, një mesazh i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shtetasit amerikan në Shqipëri i këshillonte këta të fundit që të shmangnin fshatin e Lazaratit nga udhëtimet e tyre në Shqipëri. E mesazhe të tilla quhen këshilla udhëtimi dhe u shpërndan në mënyrë të rregullt qytetarëve amerikan që qëndrojnë në Shqipëri. Për shkak se paralajmërimi cilësohet i mbrëmshëm dhe lidhet vetëm me qytetarët amerikan, vetëm shumë pak media e pasqyruan këshillën e SBA-s për Lazaratin. Megjithatë, habia e këtij paralajmërimi nuk është shuar, pasi bashkë me koronavirusin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës rënditin si rrezik edhe krimin në Lazarat. Fshati i jugut të Shqipërisë është i njohur për kultivimin e drogës deri në vitin 2014, kur ushtria dhe policia e shtetit ndërhyn me dhunë dhe luftuan trafikantët. Policia e shtetit edhe vetë kryeministri Edi Rama thonë se bashkë me Lazaratin u hoq edhe njolla e errët e kultivimit të drogës në Shqipëri. Mirëpo, nuk rezulton kështu për ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila e vlerëson ende këtë fshat si zonë krimi për shkak të mbjedhjes së Arshashit. Me sa duket, të dhënat e qeverisë nuk përputhen me informacionet që ka ambasada e SBA-s, e cila e rëndit këtë zonë në rrezik kriminal. Lazarati, si fshati i Arshashit, e ka humbur prej kohësh rëndësinë si kryeqendra e mbjedhjes dhe kultivimit të drogës. Politika e rilindjes me lëndët narkotike bëri që nga një fshat problematik, sot të kemi qindra të tjerë dhe krahina të tëra që kanë kthyer Shqipërinë në një Lazarat të madh. Gazetari investigativ Artan Hoxha paralajmëronte sot nisjen e stinës së korrjes së Arshashit dhe të mbjedhjes së dorës së parë. Kujtojmë se Hoxha është ndër të parë dhe të paktët gazetar që foli për Lazaratin e para 2013-s edhe për kanabizimin e plot të Shqipërisë gjatë viteve 2014-2017. Strategji e re e trafikantëve nuk është më mbjedhje hapësirave të mëdha deri në disa hektar me drogë, por mbjedhje parcelave të vogla në disa vende. E në këtë mënyrë, kultivimi nuk bie shumë në sy dhe fushat të tëra me hashash nuk kthehen më në një problem për policinë e shtetit, pasi nuk duken nga ajri. Kultivimi në përpyje dhe përzierje e drogës në fushat me misër dhe produkteve të tjera është një model që aplikohet jo vetëm në male, por edhe në afërsi të zonave urbane. Pra, ka ndryshuar strategji e bandave kriminale dhe strukturave të shtetit që janë pjesë e trafikut, por jo sasi e drogës së mbjell. Në kohën e pandemisë dhe bllokimit të plot të vendit për disa muaj, sasia mund të jetë më e madhe se sa ajo që jemi mësuar të dëgjojmë zakonisht nëpër media. Një arsye që nxiti më shumë mbjedhjen e Arshashit si vjet ishte edhe deklarata e kryeministrit për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Fjala legalizim ishte për trafikantët një sinjal për të shtuar masën dhe zonat e mbjedha, dhe ata kanë muaj që kanë nisur të bëjnë atë që din të bëjnë më mirë, mbjedhjen dhe hapjen e linjave të trafikut. Me hapjen apo shkeljen e syrit ndaj trafikut të Arshashit, segmentet të qeverisë janë bërë bashkëpunëtor me trafikantët dhe e kanë kthyer Shqipërinë në vendin kryesor të importit të lëndëve narkotike. Në 8 vite qeverisje, mes shumë mëkateve të tjera, kanabizimi i vendit do të mbahet mend si kryevepra e rilindjes. Ndërsa ekonomia u fundos nga koncesionet dhe korrupsioni, investimet u bën vetëm në pak metra rrugë dhe fasada pallatesh të padobishme për qytetarët. I vetmi investim serioz i rilindjes që i ka rezistuar kohës dhe ka kthyer në një produkt kombëtar është kanabizimi i vendit.